Qyteti i miteve dhe legjendave, një rrugtim mes së shkuarës, të tashmes dhe të ardhmes, kryqëzimi i rëndësishëm i qytetërimit ilir, arboror e sot shqiptar. Berati në zemër të Shqipërisë dhe me zemër të madhe është transformuar në një nga destinacionet turistike më të frekuentuara të vendit tonë dhe për këtë ka shumë arsye. Historia që qëndron pas emrit të Antipatreas së hershme dhe Berati të sotëm e pozicionon qytetin Buzosumit si një pikë ndalesë shumë të rëndësishme të jetës ekonomike, sociale, ushtarake dhe tregtare të trojeve shqiptare. Jemi në Berat, por kureshtja për të vizituar fshatin Roshnik e mbyt dëshirën për të ndalur fillimisht në objektet e rëndësishme të qytetit. Zgjedhim të vijojmë rrugën në drejtim të kësaj krahine, sot e njohur për investimet e mëdha që banorët kanë bërë në agroturizëm. Ndoshta është një klishe nëse themi që ushqimi i shëndetshëm e vera e zonës janë magneti që tërheqin njerëzit e kryesisht të huajt drejt kësaj parajse vetëm 13 kilometra larg qytetit. Gjithsesi, arsyeja kryesore që e bën këtë devijim në itinerarin ton nuk është fakti që fshati prej vitesh ka hyrë në hartën e të huajve që e zgjedhin për degustimin e verës apo shëtitjet e natyrë, por udhëtimi jon ka një qëllim edhe më fisnik. Ismail Kadare me mjeshtëri sjell në dy nga veprat e tij momente interesante të fisit të njohur të Kyprilinjve, njerëz me pushtet të madh në shekujt 17 dhe 18 në Perandorinë Osmane. Pallati i ëndrave e portretizon këtë familje si një nga më të rëndësishmet në Stamboll, ndërsa në përmbledhjen me tregime dhe novela Breznitë e Hankonatëve zbulohet edhe më shumë madhështia e këtij fisi, që Perandorisë Osmane i ka dhënë 6 vezir të mëdhenj, i pari dhe më i rëndësishmi prej tyre Mehmet Pash Kypriliu, i rritur në këtë rrugë, në këtë fshat, në këmbët e malit të shenjtë të Morit. Drejtuesi i dytë më i fuqishëm i Perandorisë në vitin 1656 u rrit në këto anë i bekuar nga mali i shenjtë. Histori e rrallë, ndoshta pak e njohur, por Mehmet Pasha lindi si një krishterë dhe u rekrutua jeniçer për të arritur në majën e Perandorisë në moshën 80 vjeçare. Njëri gjakatar, por i fort, i denjë për ato kohë të trazuara, ai nuk e haroi asnjëherë fshatin Roshnik ku kishte lindur. Largohemi nga Roshniku për të prekur nga afër veprat e një tjetër njeriu të madh të Beratit. Kryebashkia Kudemo në ndalesën tonë të parë me sportivitet na rekomandoi disa destinacione, të cilat duhet patjetër t'i vizitojmë dhe ne jemi të joshur për të gërmuar në të shkuarën, sepse tisi magjik i historisë dhe gojdhënave është ende i gjallë edhe sot. Ndodhemi në Teqen e Halvetidze. Mariusi do tjetë gujda jonë në qytetin e Beratit, jo vetëm në këtë objekt kulti, por në të gjitha ndalesat që do të bëjmë këtu në qytet. Gjithsesi, Marius, dy fjalë për Teqen, një nga objektet më, ndoshta jo më të vjetra, por më të rëndësishëm të fesë myslimane në vendin tonë, apo jo? Teqeja e Halvetidze është ndërtuar në shekullin e 15, ajo ka qenë pjesë e kompleksit urban e cila është ndërtuar këtu në qytetin e Beratit. Nga Kut Pasha? Nga Ahmet Kut Pasha, nga Pasha i famshëm, i cili ka bërë shumë punime, rekonstruksione dhe një dashur vepra në qytetin e Beratit. Xhamia e Halvetidze ka qenë pjesë e kompleksit të qendrës mesjetare, njihet gjithashtu si qendra islamike, ka qenë një nga kulliet ose një nga qendrat e para urbane në Shqipëri. Ajo është ndërtuar në shekullin e 18 së bashku me xhamin Bret. E ndërtuar nga Sultan Bajazit i dytë dhe më pas është restauruar në shekullin e 18. Disa prej kolonave të Teqes janë marrë nga Apollonia e lashtë, po kur është ndërtuar Teqeja. Bashkë me urën e Goricës, mendohet që dhe aty ka gurë të marrë nga Apollonia, po jo. Po. Shkurtimisht edhe për këtë, po themi bashkëtet se tani nëse mund ta quajmë për ballkën e xhamin Bret, këtu kemi Teqen, pas më poshtë kemi kishën Berati, në pak metra katrorë i gjejmë të gjitha kultet e besimeve fetare. Është shumë është një histori e rrallë. Është një histori e rrallë e Beratit dhe gjithashtu e Shqipërisë. Berati është një nga përfaqësuesit gjithashtu të kësaj bashkëtetëse fetare. Një njohës i mirë i këtij qyteti, miteve dhe historisë së tij, pa preferuar të identifikohet, na sinjalizon me këmbgulje një vizitë në një prej godinave shumë pranë sheshit të Sarajeve. Bëhet fjalë për një shtëpi madhështore që reflekton peshën dhe hijen e rënd të kësaj treve dhe qytetit të Beratit, dikur në drejtimin e Ahmet Kurpashës. Në pjesën e sipërme të Sarajit ende sot ekziston banesa e madhe e familjes Sëvrionasve, stil banese me obor, mjaft interesante për hapësirat e gjera dhe teknikën e ndërtimit, të zbatuar në shumë elementë të saj. Kemi fatin që po vizitojmë, po hymë, për herë të parë një kamerë hymë në këtë ndërtesë madhështore, ka qenë ndërtesa
e selis zyrtare të Kurt Pashës, pashaj të qytetit të Beratit. Kjo është në fakt rezidenca qeveritare, por ajo që na bie në sy është tavani madhështor, i ndërtuar me SUVA dhe allçi. Rreth fundit të viteve 1700 i ka rezistuar kohës, sot pasardhësit e fisit Vrionit, të cilët kanë në pronësi këtë ndërtesë, e kanë rikonstruktuar në mënyrë fantastike, kanë ruajtur gjithë pjesën tradicionale, gjithë pjesën historike të këtij tavani. Siç e shikojmë edhe nga pamjet, është i ruajtur në mënyrë perfekte, pra është tavan unikal në Shqipëri. Të tillë të dytë nuk ka, të këtij stili dhe me këto përmasa. Prandaj kjo është një pasuri e të gjithë shqiptarëve.